Zogu Vogel këtu na solli levrekun. Se shas 200 gram. E që bion këtu afër kamër duke si përbindësh. E i vogël është, ma, si sa, shke. Hajde këtër e zarë, shke. Një plem peshkesh. Plem si femine. Kështu që ka fatin e ti të lëshohet. Të bëhet trim. Hajde, zogu. Hajde këtu. Opa! Kështu! Ku do vesh, Të kama pas të kamere i poshtër? Ju na do t'alshojmë qelbësirin. Qelbësirin! Do t'alëm të bëtë babuqar, eh? E zemra? Ku do vesh? Si me... Drejt detit i kënë me vrapë, shika sa i poshtër, shika. Ku vetër e rrugat? Do t'i kësh, Do t'i kësh, Shika që dhe. Ik zogu vogël, ik. Hajde zemra, hajde zogu, ha. Ik. Hajde zemra, hajde, sa i mirë gjë e jere. Sa i shpi furje, thaj. Hajde, ik. Shike. Ha, zemra. Ha. Ik. Ik zogu. Paci! Do më më rrjeti, po ik. Ikre, s'po t'ikete? Hajde, zogu. U këtheve prap, hajde. U këtheve prap, re. Ik, thash, re. Ik se do më prishet mendje, do t'mare i poshtër. Do më prishesh mendje, po ik. Ik, zemra. Më më rrjeti, po ik. Si rri. Ha, do m'kapësh. Ha. Ikre. Ik, ha. Pacim. Bravo. Iku zogu. Iku zogu vogël. Bëu trim aty i madhe, pasaj ajde t'ka prapë.